Vallah edhe burri thot jem veç me tel ndorë rrin kur është në shtëpi. E lusë Allahun e lartësuar që ta përmirësoj gjendjen tonë. Telefoni vërtet është mjet pune, është mjet komunikimi, por duhet ta dim se kemi detyra ndaj të Madhit Zot. Kemi detyra ndaj familjes, kemi detyra ndaj vetes. Duhet që njeriu me adhon hakun çdo gjoje. Detyrat ndaj Zotit, me zbatu urdhrat e tij, me adhuru atë. Detyrë ndaj familjes, me nda një kohë për ta. Detyrë ndaj bashkëshortes, me nda një kohë për ta. Detyra në punë, me punu, me u përkushtu. Detyrë ndaj vetes, me i dhon hakun edhe vetes tënde. Unë të këshilloj që me këshillu bashkëshortin. Me fjalë të mira. Me mundu me çu familjen përpara. Në kohën e profetit alayhis salam, profeti alayhis salam vllazëroi midis Selmanit edhe Abu Dardas, dy shokë të profetit alayhis salam. Selmani shkon vizit një herë tek Abu Dardaja. E shikon bashkëshorten e Abu Dardas, pra nuk është se ishte përgatit thush për bashkëshortin e saj. Dhe e pyet, ajo i thot, Abu Dardaja, pra me fjalët tona, sigur i ka la durët me këtë dynjë. Selmani deshi që t'i jepte një mësim Abu Dardas që të reflektonte. Ai çfarë bonte? Abu Dardaja ditën agjeronte, natën namaznate, dhe sikur e kishte neglizhu pjesën që ka detyrime ndaj familjes, ka detyrime ndaj bashkëshortes, ka detyrime ndaj vetes. Dhe vjen ushqimi, ai agjerueshëm, agjerim pra nafile, jo Ramazan. Atëherë Selmani e urdhëron që të hante ushqim. Më pas erdhi nata për të fjet. Ai çohet do të fal namaznate. Selmani thot flishu. Derisa vjen 1/3 e fundit e natës. Atëherë i thot tani çohu dhe falu. Falen namaznate. Më pas i jep disa këshilla. I thot, dije që ke detyra ndaj vetes. Ke detyra ndaj Zotit. Ke detyra ndaj mikut. Ke detyra ndaj familjes. Jepi çdo gjoje hakun, pra që i takon. Pra të Madhin Zot me ju bind me fal namazin, me zbatu urdhrat e tij, me agjërumin e Ramazanit, me bë vepra të mira, vetes tënde. Pra njeriu ka nevojë edhe me fjet gjumë. Ka nevojë ndoshta ndë një ditë edhe të argëtohet. Po ashtu tha ndaj mikut ke detyra. I tha ndaj familjes ke detyra. Pra njeriu edhe ndaj familjes, për shembull kohën tonë, ka njerëz që ai tër kohën, pra ose është në punë, ose përfundoi punën, e gjen del kafeneve me shokët. Shiko, ke detyra ndaj familjes. Ose nëse është në shtëpi, e shikon gjithë kohën telefon. Ke detyra ndaj familjes. Pra, me u mundu njeriu me nda një kohë për familjen. Dhe kur shkuan tek profeti alayhis salam, ja treguan ngjarjen, profeti alayhis salam tha, sadaqa Selman, të vërtetën ka thënë Selmani. Prandaj unë të këshilloj që ta këshillosh bashkëshortin, në mënyrë që ta çoni familjen përpara. Dhe normal, nëse njeriu e programon kohën me lejen e Zotit Gjithësisë, ka për të jetu më i lumtur, ka për të pas më shumë lumturi. E lut Zotin e Gjithësisë që ta përmirësoj gjendjen tonë dhe të na mundësoj që çdo gjë t'i japim hakun. E patjetër, duke synu shpërblim tek Allahu i lartësuar.